Caraca, Opa, enorme, velho. adoro. Puta, direct da verti, cara. Ce op, ce-a bună, bine. Ce am bun? Ce-a pus mărtis în cei YouTube, da? Disa bastard të kishin publikuar video në YouTube. Se dhe dhe bob. I do ato në mërë ti me non tonë në ngrë këra për këra. Mas në edhe bobi të aty me me audit e veç. Video në YouTube. Dhe i kjo bob. A besën këmë tonë e lojve lo. Së më ishë me pesu. Ani, a te raportojmë të që së mërë. Obi, ma, bash të aki që anëzot. Në të rejtë që të pak. Se më dhe po me më zonë. Obi, pash të akurari, ne, ngëm. Ama me të pazonë, vaj, me që nënën, ka si isha që nënën, hoj. Nuk vjen shpesh e na, fëtë një. Cish? Ma kishe që nënën, da. Që qërë në arë që ti s'delë fërë të shpesh për shpijet se për të kishu me hek për të jetë. Alloj, të të në mëndzon të dhe më bëth mi kështë edon që një shaullë mo. Ojo, qo, di e qita, ovi, qire. Ej, Urdera. Shumë mirë. Ka shku Mitrovica i racijarëm. Shumë mirë. Uj tëngë shme du dhe kote dloja. Ti je gardioni disponimit tim. Respekt. Ti nërë që vërbe të tapin dhe sakë që janë. Në existencën të më sëpim shikësën të tosën shpë. Në sakë të kore. Më sëpim shikësën të bërtosin shpisë, nërdi. Të bërë që kari më rënë. Se ka së... Më sëpët bëtë shumë nërë. Se ka si vërë është. Më sëpët bjerë më këzu shumë e të ongër këtë më rënë. Apo më këtë për një. Albioli. Pse? Ka dalë me pikofe me të dhash. Ku bre ti dole me pikofe me të? Pa sha zodhen që ti qoja burë sëset që ko vol me të vaj bërësët. Sëse. Ane, e që është dole me pikofe virtualisht? Edhe së të kamerat si cilë pikofe. Live, live, abo. Online, kara. Nërdi e të në rejt pak si shumë kushmit. Qere be bje, qere be ta qoj se sen. A do me ta shumë dhe që të te kam... O qo bje, a ta qoj se sen o bje. O qo, o qo, o qo. O qo se ja unë gresh pjerë, të në ma qëm. Të në ma qëm. Ta një qëm adhe mu qo. Që shtolle ta qëm kej. Ta në që të rajnë. A i madhi o në. Dhe jot, e përmi të më njëm shtëpjarë. Vëq pak, përndetje, o zemë. Që e vëllë atë? Kam kamarë të malime, zba. Më jërë në mendje kjo këngë, kur të pashtë ti këto online. Kur të ndiva zonë. Sidi, sidi, a jetë jaj me, me... O, qopë. Me hoqë e hoqë nosin, a jetë jaj Sidi me Syza, që për një mënizinë. Si dretë Bejleri, Bejleri. Ja vre shonë Bejleri. O, ma qëj nërë t'i fëtën, ma paloj pidhe vëlla. O nërë t'aj qëma dhe mu? O nërë për bajiri ma ke qëfë fëtën që ke fëtë me një azilë. Ah, jo për do pjesë kjerë këta birë. Le, parkeri, parkeri, o birë. Qëre o birë, qëre me birë, qëre, qëre qëm nga bo, o birë. O, nërë, po e këmë që të normalë. Këjo nërde. Këjo nërde. Qysh? Këje.
qen mati qen gjithë që kënë ardhë ju mirë me dhe pjesë tjerë, me dhe radia, me dhe sene. Jo, boj, G-shot! G-shot i paska ndoll, që i jarëm. Të paska në që u pësht. Që jabe motrën pëllë. A të është në metamyt bobën kësi hudhë, ja? Se moj men, kur del ke boba jut me të video në YouTube. Ta që shofim! Ajt. Qo? E mon men boba jut kur e qëtë ke video në Facebook. Qa për i kja t'një, kome ta që i motrën, ta që shofim, ta që shofim! O, bash, rez, vaj, t'kisha, men pa post një herë, vaj, ku ku qa t'kisha bob, o t'kisha mydi. A për mon men? O, s'po dhjo ma blok asha po hujt, si janene dhe qëtë. A për mon men, bobën tën, u sotit, kur dhilke në Facebook që a bëjke aty në... Ka me ta që i motrën, hajde thumat tjetë këto, ta që shofi. Dekë e vjetë, që? Aja për një ndi tjetër për atje i se a bëjke, i sa, ku me vacinonën? Që ta bëjke boba jëtë, ty... Afrim, regjistroje. Fokusoje, fokusoje. Jo, regjistroje, abike. Afrim, regjistroje. Të nërdi, abike. Gullu, gullu, gullu. Ti full alien që. Boba, e ka nga gjunë që e mori me shvesh pi atyne. Tani, boba, e të kërshkoj ke imë që zë e ke punëtur të si punore. Si janë o. Ej, dole, one. Jo, jo, mazder, rina. Ja, jam të flejt, o bjët, që janë. Si sot më kujtohet bo bjët, kër jam bëjke pëntori. Ma që halla i kohë, sa tonë një pedel. E zartë, o bo bo bjët ma i gare, ta shau kry, o bjët. O bo, ma balla. Ajë të sluj më kusë. Ajë të sluj, ma e. Ajë gare i në konë të bërë, më një me kore. Jo mërë për më bërë një i gare dhe i me në gjësë, për. Ma që më një gare që da? Da që shofim, da që shofim. E apë kujtojnë që të më pratë si nësa, kërë ja patë shonë kejtë njënë. E ja patë shonë njënët. Qa i ka bo? E patë shonë, po thamë. Nordit? Jo, Nordit, boba i Nordit. Boba i Nordit, mu mëre? Aaaa! Njëra pi policis kena me orë me ta lidh djodit. Kërë të ke... Kemi hangar kari, Rinati, të morë! E zartë, mërë e zartë, o bo bo o bjë! Ej, qaj shpune aty në një shpi Maraklea, cilicuat ma në shkoni, si mës me pos grohë burë! Që burë një plasë dhët ma në shkoni! Ka gopë të pasë që janë, zëtë tjedi! Qëhët, së nën këshit, javër, ta që shofim! Video në Facebook, pravdi, ka, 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 ka. Rezart, ma hëngë ngrudhe me karit. Nartë, masëm për e dojnë, ujë. Masëm për e, masëm shtë tash, masëm shtë me shajt për Ramazan marë tash me të qira për jetë. Masë ma hëngë karit. Jo, ka ka lu iftori, o nani. Hajde e për karim të e të atë e ranë, e, mësla, hajde e për karim që aja u qi motra të trenve që të qajen i gjasht, a pes. O, në, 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 E në që me masi motra në vërru, vionet më lej. Jo është të gjëve të të bërë. Are me o bo bo... Ta që shofim! Nësë në hëllë i kare di. Ta që shofim! Ta që shofim! O bashkë isha da është e me dzonë live me të qërëm. Nërë, nuk më nësh, nuk më nësh me dzonë se nuk e ti nuk dhe në me doshë. Se ti nuk je për ti dalë. E nuk ko ozë buksa për Prishtin për ka të më litërë. Po thamë i së... Ja kanë që u parëme në kjerën, qëre pluma bira-bira ja kanë bërë. O ti të lecëm. Shumë kisha morë njerë me bujkin atë. Ta që shofi! Usuf, usini bre? Gënardi!
Ta që e shofrim. O ljullë në karuci. Aldan. Aldan, ti që ma ke gutë e rinardin, ta që e shofrim. Ka me tharë atje, ka me te tregua qefin. Ka me të mirë. Ka me ta banë, shpijem bira bira, ta që e shofrim. Ta që Rinardi, pse po kje shpi i nati? Pse po dhe me ka? O bir, a se shë vetën o bir që ki të përtu në depresion, bit. A se shë shpim. E ta shqip sham motre në matë parë që ki, o bir. Barë me ta kërëvo në më shëm. Okej, se e kuptoha që vetëm e matë shqip motre, ne di që ki shëmë. Për nga, pse nuk po kona, vetëm, njërëve se ti kujta i vje morre. Ore zar, bash motre skargoje t'i kisha hip, o te pil nëne. O pjer ma, pa se qita o pjer. Bash o bir, ndon. Jo kështu kargoje, po kështu kar plastike. O moshe Ramazan, kohë e fore me nëns. Nardi, pse me kar plastike, sas për den bëli e t'i anë ashta që e ki dvebe. I troshe dhe i matë nuk shkënë Ta që shofim. Abe qia motre më farë fmije një që nërë i përsëri fjallë. Po kap qia në në tonë o t'i karocë. Kap qia në në tote. Nardi. Qia në në t'i arë. Po nardi, unë e tina vlasnia më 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 kanë në t'i si botin. Jo po të hajkarin që i që nërë atë e babre, ku jem su ashtu? O Ljon, baje ka hamo të atë e. Nërdi, më falju, në pëtu me të kërku folje. Nuk të qojma. Publika? Publika? Publika private, unë nërdi ma nuk nuk nguci, vesh më sumë shaj. Se ju që najsem, për po më dhimët mojtra e mojqime së draljona. Onard! Onard! Oja... Apo na kalcon për historin në burgit o birë? Puni mes. Hajt po shërë! Qa ka me kalcon o birë? Hajt që më ka dal, ej! Jo, jo, re, re, re! Ja, ja, birë, jom ka bim e firë, dhe komu të një tërherë. Ja, o shinom, ve... A dhe Nardi fërpëja ljumë dhe t'i bojnë e mbetit. Mo vele është qështë të mësë bërë. Hej, veç pak birë t'as t'vije. Haj, qi e nonën. Hej, nësë mësoj me nona. Dodo nonën. Se li u parë të stash? Në kujtohet pasuar. O Nardi. Ta që shofim. O nartë, pa e që bjerë nga kalca? Ja, beri, ka e, hika. Po, arme. Nardi, posh, dine i mon, posh që të fejkerin që e kishit në fotot profilje që rrën. Ajt Nardi, rrëdhe pa. Që kështu e përgati historinë? Jo po e në grupe... Raj që pak në shtratë jo më bërë me telefonjë. A, mas ki ko që të tisi i është telefonjë. Që e malë, ofi. Kanë qitë gëmë. Kalëzë e qështë kanë qitë në gazetë që i ke rajt gjinën edhe i ke vjellë. Kalëzë. Hajtë e mirë kalëzë, hajtë kore. Kalëzë se shumë histori bad boje që ja. A, dhe kalëzë. Hajtë. Kalëzë, po nërë. Jebi. O, rëm karin më hëmëshi. O, nërdi, kalëzë, be që është kanon policia të kanë rëthu shpim, u dollë nëna jëtën me kule i kanë jekë, tërfurë. Ka kalëzë! Ajt, nërdi, please. Por, zartë, motrën felta qifësha në varë, ta pronohë shta lajtë, kështë për i me. O, nërdi, ma lënë shtatë zonë që dhe tërë të masinë. Kalëzë, përë Olloj, nartë unë jëmë fërti poshtër, unë të abimë të rëntem të allotet dhe i rëshpis, më kori zë manë.
Qime edhe njerë të kalë O rezar, nga ma e janë një, o rez, rez Shtu vash t'i kisha hi motre stane Bash t'a kisha provonu bash në varë Rob qimi kari Përshëndetje, përshëndetje Përshëndetje Bebje Ti e disë, ti i sharë Me të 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 Disfakse Notën e mirë E, protetki Nordi, Nordi Vite, bruda Iga, iga, e, notën Fred, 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 pak, e Që, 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 U familion pitch këmbar këmbat!